Mui sasi bila. Lais bila. Pa da, mui rati, ka nu qashta e bilo. Pa sam lajk da spavam. Hit. Ja, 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 ka tani, ja, ka tani, tani ka zhë një verve. Në maja kemi s'nore, në bële. To su tërde i spirë stajku. Ja, me sani të kmi s'nore, ali, o nërve që se desi vëllë lëkaja. Ta, on të vital shtë e bilo novo. O mui sasi bila. Lais bila. Pa da, mui rati, ka nu qashta e bilo. Pa sam lajk da spavam. Hit. Ja, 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 ka tani, ja, ka tani, tani ka zhë një verve. Në maja kemi s'nore, në bële. To su tërde i spirë në sastajku. Ja me sanë të kmi snovi, ali o nërëve që se desi vëllë lëkaja. Pa ne, dhe kontra toga, në të snaj. U sanë ti si bilë ljudna, ali po sanë. Ja me sanë të kmi snovi, ali o nërëve që se desi vëllë lëkaja. Pa ne, dhe desi se kontra toga, në të snaj. Da, ali možda pomenjenje bude, naš. Jer...